Tani me që jemi të mediat italiane, për i kujtes dhe situatën të Shqipëri, kujtoni që mediat italiane, Diego Longo tha që kampionati shqiptar është më i, si e tha, më i trukuar i than në histori. Diego Longo, thonë, ishte një kurse të mediat italiane, tha, për i kujtes. Për ata që na ndjekin dhe në kuadrat asaj që pam në këto javë të fundit. Jam bërë lidhje. Diego Longo, për këtë kampionat, provo ta marrësh në telefon e ti thush, kemi këtu i skuadrën superiore, a do vish ta njerë si të vje me vrap. Po për rogën do vje. Po nuk është gjë e mirë në një vend ku ti ke qenë, ku dëshiron të kthehesh, kur e shef që të mbyllet merkato, nuk është signorile, nuk është zotë një lek të flasësh për diçka, sepse ai këtu ka qenë pjesë. Po kur ishte këtu pse nuk foli? Po, më drejt dhe ishte të kishte folur kur marrën ndeshja dhe do ishte më drejt akoma. Se duhet ta besojmë tani, sepse dha një rast konkret. Pra foli për një ndeshje Partizani Kuksi, ë? Është standard shumë i lartë ky që po thot Sokoli. Dakor, pra por dha një rast tani është si t'ja bësh dëshmi, tonë pse do e besojmë. Zotëria po tjetë një rrafim. Ku e gjetë burimin për të thënë? Diego Longo është protagonist i futbollit shqiptar. S'ka mbaruar pyetjen më burr. Dëgjoj, nëse kemi për të marrë një shembull. Ku e ke dëgjuar? Do më falësh për Longon. Jo, për të dëgjoj pak. Tetovët e Teuta. Ku e dëgjove ti? Atëre, prof, ne kemi një shembull. Ku e ke dëgjuar më për kemi shembullin e portierit të Kuksit që ka hequr dorezat dhe ka dhënë i Bylis. Pra, nëse do të për standard burrie, nuk shahet ku është kampionati. Ai hoqi dorezat, edhe mori avionin po atë ditë dhe u largua. Pra, ai është shembull për të marrë. Jo tani një trajner që vjen punon në Shqipëri, më të lutem ta mbash. Do nxjerrë menaxherë dhe gazetarë. Ai ka punuar 3 vjet në Shqipëri, është bërë pjesë e kësaj lavatriçeje të shpifur, po themi që ai thotë se ndodh në Shqipëri dhe flet pasi është larguar nga Shqipëria. Shembulli për të marrë është vetëm portieri Bylisit, për mendimin tim. Hoqi dorezat, u largua, hoqi famelën, edhe e la në moment, ka marrë biletën, është larguar nga klubi. Në të njëjtën logjik, për çfarë u largua portieri Bylisit? U largua, ai po, është i besueshëm. Përse u largua? Ai është i besueshëm si fakt. Tani, ai ka shpjeguar veprimi i tij përforcon fjalët e Longos? Përforcon. Tani ku është problemi se Longo foli kuriku apo jo? Po kjo gjë nuk dakor, pra po, në momentin që ti je pjesë e korrupsionit, e mbron. Në Federatën Italiane ka një uffiçe që quhet uffiçe indagine, që është jetuesia e futbollit. Në momentin që lojtari të del nga fusha, ato zotëritë e thrasin, i thënë hajde uli këtu. Këtu nuk ndodh. Këtu ndodh. Vjet kur Laçi nga kategoria, çfarë bëri Laçi kur vjen nga kategoria? Hodhi akuza për tolerime ndeshjesh. Është një njëjta histori, vjet e bëri Laçi. Tani, pse doni, unë e kuptoj që duhet me fakte këto gjëra, por shikoni sa shumë dëshmi kemi nga çdo protagonist i mundshëm i kampionatit që këto gjëra nuk shkojnë. Këtë javë Partizani lutet në shtëpi me Flamurtarin, Partizani në vend 4, Flamurtari në vend 10, koeficientin 6 Partizani në shtëpi, 1.4 Flamurtari. Vora Elbasani Rafi Vllaznin, një javë para, lutën transfert me Vorën që luan mbi jetesë, 6 Elbasani, 1.4, 1.5 Vora. Ke drejt. Tani, po këtë pyetje